Pra, dhe ne kemi provuar këtë. Jemi vetëm shtet në botë, kemi gjysmën e administratës nivel qendror dhe lokal në burg ose në kërkim. Një inkriminim i tillë. Dhe kryeministri nuk merr asnjë lloj përgjegjësie politike të paktën. Dakor? Dhe të bëj atë rotacionin e domosdoshëm, sepse nuk ndryshon situata duke bërë intervista nëpër media apo duke bërë negociata që 3 do i thush, 2 do i thush. A e kupton? Këtu është modeli i qeverisjes, një qeverisje e cila ka amnistuar vjedhjen dhe nga emër vjedhje ka kthyer e quan vizion. E kupton? Pra vjedhja që kishte vizion. Dhe këta vazhdojnë, kanë dekriminalizuar vjedhjen si krim, korrupsionin, i kanë ligjëruar. Dhe madje, jo vetëm kaq, por dalin edhe thonë që po mbasi është vërtetuar afera korruptive, dhe dalin e bëjnë dhe karshillëk edhe thonë që unë po t'ja nisja nga e para, do një diqja po të një të rrugë prapë. Dhe spaku vetë atje me rrogën, edhe vazhdon rrin aty në përzyra, ndërkohë që në televizor, kryeministri u bën me sy, mirë thashi thot. Kjo është historia. Ju mos harroni që vullneti politik i Ramës dhe i bandës tij arriti të rrëzonte kërkesën e spakut, të rrëzonte kërkesën e spakut për masën e sigurimit ndaj zonës Balluku dhe spaku në vend që të ribënte kërkesën me urgjencë, ikin afatet e hetimit, u mbyll në zyrë. U mbyll në zyrë dhe nuk bëri kërkesë dhe sot do ta vlerësojmë. Kur do ta vlerësoj zoti Brau? Nëse bëhet kërkesa apo jo, se mbaruan afatet e hetimit. Njëri del me skadim afatesh, e lën deri në përfundim, e çojnë te parapraku e i thon kthehej mbrapsht në hetim. Në moment që kthehet në hetim, aty kanë skaduar afatet e paraburgimit. Pra, këto janë lojra me ligjin dhe të gjithë po dalin një nga një. Pra, shpresa që zoti Brau të ishte personi i cili do të çonte më tej punën e zotit Dumani, i cili për të vërtetës i ka hedhur 2-3 pushk. Dakor? Ky është mbyllur në zyrë dhe me gjithë të korrupsion galopan që e ka marrë vesh fshatë e fqinj, nuk ka nevojë më të diskutohet ekzistenca ose jo e provave, dyshimeve etj, sepse e kanë bërë mediat, treqerekun e hetimit. Dhe nuk mund të ndodhin këto histori Parruca kaq kollaj. Thot ligji kur 2-3 indicie harmonizohen me njëra tjetrën, ajo është prova. Koincidenca ndodh vetëm një herë. Kur kjo koincidencë përsëritet, tu ke të bësh me një raport, ke të bësh me një provë, ke të bësh me një marrëdhënie të cënuar, të cilën ligji e merr në mbrojtje posaçërisht. Shkojmë pak tani me që përmendët partnerët ndërkombëtarë dhe Sky e të tjera që erdhën. Si shpjegohet çdrimi i faktorit ndërkombëtar, ose më saktë, se ne kur themi faktorin ndërkombëtar, sigur është një njeri aty, janë disa shtresa të ndryshme, institucione të ndryshme, se nga njëra anë element lizbatues sjellin informacione për të goditur këtë apo atë grup apo atë skandal etj, sepse natyrisht rrezikojnë dhe vetë. Pastaj kur shkojmë në nivelin politik, ka një qetësi përballë kësaj që ne e dimë gjithë që këtu nuk mund të jetë një vend i tillë në nivele të tilla korrupsioni dhe mafie pa pasur një bashkëpunim të plot të politikës dhe të ekzekutivit në këtë, po kjo pjesë duket se nuk krijon ndonjë shqetësim të madh, të paktën në pjesën që duket, që dëgjojmë ne, se nuk e dim ç'luhet pastaj më poshtë. Shiko, në drejtësi ka një mekanizëm të brendshëm kontrolli, zoti Parruca. Pra, prokurorin e kontrollon gjykata e shkallës parë, gjykata e shkallës parë e kontrollon apeli, apelin gjykata e lartë, në fund brim gjykatën kushtetuese. Ras këtyre kemi dhe organet mbikëqyrëse të organeve të drejtësisë, siç janë KLG-ja, KLP-ja, ILD-ja, institucionet të cilat kanë të drejtën të monitorojnë. Po marrim këtë rast që thatë ju të Sky Groçati, të monitorojnë gjithë këto histori. Po çfarë ndodhi me Irina Gjokën? E pat KLG-n 2 vjet korrespondencë me ne, po kërkonin komisarin. Që po kërkojmë komisarin, komisar s'kishte. A kupton? Kërkojmë komisarin, thoshin ta, majtën 2 vjet. Dhe vajtje mori Fredi Beleri për 10 ditë atë dokument për gjyqtaren. Dhe ajo gjyqtare dele mbrojt në KLG dhe mbrojtja e saj në KLG bëhet vendim pushimi nga spaku. Copy paste. Fjala e personit që duhet vejnë në gjyq, spaku e merr e bën vendim pushimi. Dhe ishte po gjykata GKK-ja, gjyqtarja Osmani, një kurajoze
dhe një profesionist, unë s'ka pas njohur, që e ktheu në hetim me 26 kërkesa, detyra. Pra të i vësh prokurorisë Spakut 26 detyra të pabëra, çfarë ka kryer hetim ndaj gjyqtares? Dhe të gjitha këto institucione që ju them unë juve, janë gardh për të mbrojtur pikërisht këtë, drejtsinë e korruptuar. Prandaj po shtërzon situata dhe rrethi është vicioz. Prandaj është emergjent dhe rotacioni politik, sepse vetëm një rotacion politik me një vullnet dhe me një optik të re në drejtim të shkatërrimit të këtyre lidhjeve okulte, korruptive, morale dhe materiale, midis organeve të drejtësisë dhe atyre të mbikëqyrjes drejtësisë, e kupton, mundet të ndryshojë modelin, që të ndryshojë pastaj edhe mënyrën e sjelljes ndaj krimit, edhe ndëshkimin e tij. Por tash imagjinoni nëse KLP-ja, ILD-ja, KLG-ja, të gjitha këto organe që paguhen më shumë se në Europë, edhe i ngrënë dhe vetë rrogat tash. E kupton? Dhe t'i gëzojnë, nëse justifikojnë. Çfarë ndodh? Shko merre ti Skajën Kroçatin, cili prokuror e ka në dorë atë dosje, në ç'datë ka marrë, në ç'vit jemi, se janë të 2022-shit ato. Në ç'vit jemi sot, dhe pse nuk e ka vënë në lëvizje ai prokuror? A e kupton? Ja pra, është një arsye mjaftueshme që ai prokuror jo vetëm të paralajmërohet, ai prokuror duhet të shkarkohet dhe të vihet përpara përgjegjësisë ligjore, që është paguar për të ndënjur, për të lozur në kompjuter. Ndërkohë që e ka dosjen e ka në tavolinë prej 4 vjetësh dhe autorët i kërkojnë duke dritarja. E kuptoni se çfarë skandali po ndodh në pallatin e drejtësisë, edhe bëjnë sikur gjykojnë dhe nga ana tjetër shtrëngojnë mediat, e dorëzoni telefonat, se sekreti madh shumë. Ore, telefonat i dorëzojmë, s'është problem dorëzimi i telefonave. Po hap ti syrtarin e kasafortës, nxirr dosjen dhe vure në lëvizje, lere telefonin e medias. E rëndësishme është ajo që ndodh dhe krimi i fshehur dhe jo ai që e denancon këtë anomali të